Imbrëma banor. Imbrëma besi. Përveç Shqipes dhe Adrit. E them këtë sepse kanë gjetur, e themi tenxhere kapakun, shpirtin binjak. Jeni të dy njësoj. Por, keni bërë dhe një përjashtim të vogël, sepse ty Shqipe unë të barazoj me Bucin. Buci është më intrigant se Adri. Adri është nxënës fillestar. Buci, bashkë me ty janë dallaveraxhi me 5 yje, dhe këtë e them edhe si kompliment, edhe si kritik, por edhe si kampanë alarmi për lojtarët e tjerë. Vajza dhe djem, kjo është loja që duhet të bëhet. Big Brother nuk do njerëz të mirë dhe të ndeshëm që ham ushqim, flen gjumë dhe shkojnë në tualet. Do lojtarë të fort, dhe lojtarë të fort këtë javë e tregojmë më së miri kush janë Shqipja, edhe Adri që ka çelur disi, por Adri është pak fake, nuk është vetvetja. Nuk është në nivelin e Shqipes. Shqipja është doktoresh shkenca, është doktore profesore. Adi s'ka mbaruar akoma liceun, gjimnazin. Gjithsesi, mereni për kritik, mereni për kompliment. Kjo është niveli që duhet të jenë banorët. Vetëm me një përjashtim të vogël, Shqipe, ty të njohim të gjithë. Pse bën thashë themi mbrapa krave gozet? Ja kam thën Bledi përpara të gjithëve. Je kurajoze, po tonaliteti i zërit. Ja kam thën Bledi, tonaliteti i zërit të ju të dyve ishte. Okej, se unë e bëj pak edhe më fam, pastaj më kupton, e bëj më tepër pastaj për të qeshur. Je kurajoze ti. Je di që unë e bëj më tepër për të qeshur pastaj. Jo kastrite, mos bë thashë themi fsheurazi. Nuk i bëj fsheurazi, për Zotin i kam thën. Vetëm para se të mbaroj. Të javë mbaro me Adrin, merë në patronazh një banor tjetër. Okej, po nuk i bëj fsheurazi të betohem, ja u kam thënë. Dhe jeshtë me Adrin, po e diskutoja dhe kemi ndaluar, më falë. Edhe të fotot aty kemi folur për Santianën, për Albën, për Vesën, si ka thënë që i beskursi. Lindën, kemi folë për gjithë.